Ah, kush pas ka ardh shqipe me më pa? Pas ka ardh shqipe edhe ky me më pa unë i vogël. Pas ka ardh edhe ky me më pa mu. Mos, mos e pasha rëp kje... Ha. Kush më njek mu për mas, është peder. Bro, që ky djali me të vërtet më paska myt, bro, do të m'ja bo like, bro. Jo, shqipe mirë se erdhët. Kemi ku që s'jena po, ha, te ky kanali. Mirë se erdhët shqipe te Abozaj Top. Ah, një kanal pak që pe lo shpesh herë onash. Paku që po dënd shumë video speciale me bon këto edhe të veçanta, ma ndryshe pak se gamingu. Uh, mirë se erdhët shqipe te kjo video ku kena me reague te videot AI apo inteligjenca artificiale. Që dini shqipe edhe ju që unë jam aty, apo e ndi si ka njëherë edhe gjithashtu Rosa, po, që dalin video. Kështu që kena me shku shqipe me këshyrë edhe me i po se çfarë turpi të merë i mundet më konë ato. Mirë për po shqipe, në përgjithësi më kanë pëlqy edhe thjesht, si kum po krejt apo disa prej tyre më kanë pëlqy, mirë.